Duke qenë se ka qëndruar më në hije duke mos krijuar skandale. O Daniel, çka tu dashtë për puthën? Dhe të shifja vetën me fjallë, se si do ishte, po nuk është se e gjeta vetën aty, me thonë drejtë. Më duke pak më ndryshe se që me ndojo, me thonë drejtë. Edhe që në momentin e parë, ngella pak i zhgënjym nga disa persona, edhe zgjodha që pak të më shfaqja vetën ashtu si që janë vërtet. A i bje kjo që kysh, konkurant nuk ka qenë as pak real gjatë qëndrimit në programin e njojeve mes qifteve. Skenare fikës në është asë ka, po mund këtë ndëhyre të vogë, dhe herë mas herë. Për skenare dhe jo. Pastaj edhe një sido që tjetë ka personi më dorë. Kupton? Qofë se dikush do të taktroj dhe i duket më mirë taktroj. Unë pak në kam qenë real nga fillimi në fund. Edhe së më ka pas pëlqy as aktrimi, as skenare, as si gjo. Për shtatja me gocat, ishte një ndërparimet kryesore në përputhën, ama Danieli këtë gjë nuk e arriti, e për këtë e ka një arsye. Ska lidhje, në jerë obi nuk e gjenë atë që donat diku edhe tërhiqet, në kupton? Së është e thonë që do të përputhësh se s'bën. Për vete jo, po disa nga kolegët e ti dollën qift, disa i rezistuan kohës e disa jo. Të me një harshme kanë qenë reagimet dhe kunjat ndaj njëri tjetri që përveç ndarjes zështë të dashuruar përfunduan të uryer. Cilë është mendimi i djaloshit Marku për këtë temë? Shumë qifte kanë dalë, po nuk janë përputhemi vërtet. Më mirë përputhemi kërë ndihemi të mamë, ja përputhemi sa për sy e faqen. Danieli si natyrë është shumë modest, nuk dëshiron ta bëj të pamundurën për një famër, nëse ajo nuk e ka pëlqimin për të. Por si përkthehet kjo, e tregon më së miri vetë personazhi shqiptar. Nuk duhet i lëpijem femrës, e kupton? Nëse shoh që femra ka pëlqim ke unë, ti mund bësh të pamundën për i femrën, nëse s'ka qef, nuk të ka. E kupton? Nëse e shef një pëlqim që ajo ka ke ty, bëj të pamundurën ta bëj për vetë. Po që t'i lëpijem i femrës se bëj do të se kam bas njetë reale asë aty. Plus që s'më kam përcu sa gjona, kam pa shok, i pëquja shok, si i thonë, se dilje në darke, ose kam pa të pak në qenë, kanë qujtë shok njën i tjetërin, kanë dalë në darkë. A jeshtë programu, në kuptoj, jeshtë i tjilë për përputhje, po unë prapë nuk dalë do të nga vetja. Në qofë se ti delë me i qunë, gjithë natën, e ke shok, dhe i të thotë për i vajzë që në gjosë, unë këte vajzën e kam qef, dhe në qofë se i qunë shok, ti nuk e nga të smonë do të më, në pak të njëm tërheq nga pjohan, të pa? Qofë se i shoku i me ka pas qef, unë se kam nga të smonë më. Kjo si basi është arsyeja që nuk mbajti shumë takime gjatë zhvillimit të programit, por cilën nga vajzat, ai nuk do të donte ta shihte më me sy. Vetëm me Alesja nuk flas. Sa? Po, ashtu shkon situatat, edhe prej Albit, edhe prej sjelljes së saj me mua, se unë Albin e kisha shok, kupton, edhe prej Astritit. Daniel, del nga zona e komfortit, alla ile na trego qka është laureta për ty. Për momentin mi kesh. Vato? Po, një vajtë që kam pas takime, kemi respektu njën i tjetërën, dhe kash, se kam asë gjatë. Kur dikush merr famë në shpejtësi të dritës, sigurisht që duhet të marrë me vete dhe përgjegjësi që ka kjo vëmendje, për cilat janë tre gjërat të mira dhe jo të mira që i kushtoj kjo eksperiencë televizive. Një jetën të mirë kam pas dhe para emisionit, më kupton, siç kam qenë mrena, kam qenë dhe jashtë. Edhe nuk është se më ka dhënë paktën lek, nuk më ka dhënë se kam kriju mundësi vetë që më përpara, më kupton. Ftesa po nga goca shumë që mi kanë pëlqyer. Flasim më atë që është. Kurse s'do pëlqen dhe se s'kemi privatësi shumë, kupton, edhe gocat nuk na marrin më seriozisht. Thon ti tallesh, ti bën, unë nuk tallem, unë duj goc që të ndoj. Derisa thekson që mundohet të ruaj një mes të jetës private dhe asaj profesionale të rëndësishme, konsideron raportin e shkëlqyer që ka me gjithë duke më spërjashtuar asnjë. Por, ne si zakonisht i anëzorëm një deklarat që besojmë se do të ngjallë reagim. Në gjithë djemë të mirë, kam pas një debat që nuk është dhënë në internet, që e kanë pre, edhe është dhënë si debat
Astriti me Kriston, po nuk ka qenë fare ashtu, se shumë gjona më kam prek e emision. Jam zonu me Samuelin, po mrapa jemi seru, këta. Po s'ka pas shkak vajzë, këta, është tjesht një sherë më mirë. E bukur, gotë se mirë, gjitha, nuk e që i shanë. Ai pate dhe disa debate dhe mos marveshje me Efin, por që thekson se kanë baruar me aq dhe mori me sportivitet gjithë gjënë. Nëjse biseda këndshme me të ka vazhduar edhe për pak minuta, dirisa ti nuk i kanë munguar as fjale të bukura për shikuesit të anë. Qëndroni vetvetja, njerës thjesht, duheni një njëtiti, nuk ka rëndësi leku dhe falinderit shumë gjithë ato që më supportojnë dhe i rojë gjithëve më të mirat.